Ka përfunduar nisma e bashkisë Durrësit për zvendësimin e vijave të bardha me vargje poetike dhe dekoracione lulesh. Iniciativa u bë publike nga ana e bashkisë në gusht të këtij viti dhe tashmë ka marrë jetë në disa rrugë dhe kryqëzime. Nga vëzhgimi i bërë sot nga kamera e televizionit Adrianet, rezulton që në rrugut para sheshit pranvera, para stacionit të trenit dhe në rrugun e stadiumit, gjinë të realizuar këtë projekt. Kjo ide inovative, si pas projektit të bashkisë, realizohet në një kohë ku rrugut e qytetit ende nuk përmbushin standardet dhe përbadhen me përmbytje. Ky art urban i më shumë pamjes së jashtme dhe lënë hije problematikat në infrastrukturë. Nga ana tjetër, ndërsa investohet për lule në rrugë, monumentet kulturore si shtëpia Muzeu Aleksandër Mojsiut vazhdon të lihet pasdore, që pas tërmetit të 26 nëntorit, kjo banesë muzeale vazhdon të qëndrojë e mbyllur.